Green Pass apo certifikata e vaksinimit që është bërë detyrueshme në shumë shtete të botës, duke se shumë shpejt do të jetë i vlefshëm edhe për shtetin tonë. Në seancën plenare që u zhvillua dje, ministri i Shëndetësisë u shpreh se po mendohet vendosja e Green Passit për të hyrë në lokale. Pas këtij pohimi, qytetarët dursak kanë shprehur mendimin e tyre, ku disave nuk i duket i drejt mundësia për ta vënë në fuqi këtë deklaratë, duke shtuar kështu edhe mundësinë që probabiliteti për të infektuar është edhe kur udhëtoj me mjetet e transportit, jo vetëm në për lokale. Ajo ja fut kot në gës? Ja fut kot se ne jemi që udhëtojmë, shkum në Itali dhe s'ne e pranun atë Sinovacun e kësaj. Për hikë thuj. Nuk jeni dakord me këtë vetë? Po jo, më i vajzë. Jo, më i vajzë. E parat në këshim bërë vaksina që i njef bota edhe Europa. Pastaj problemet e tjera. Si jam dakord, unë se kam bërë vaksinën, kjo është gjë në dëshirën time. Unë thëmë, s'mund kesh një trup të huaj mbi trupin tënë, duhet ta fitoj vetë. Unë kështu them atë mendjen time, ne si familje nuk e kemi bërë. Covidin e kaluam në shtëpi, po edhe punojmë. Vetëm po na çojnë me policë, ndoshta atëherë mund të shkojmë. Por me këtë mendje që kam, unë them ja. Sot e ngjova dhe unë aty ke kafje që ishe, tha, nuk do të hynë më dhe se ka dhënë urdhë Ministria e Shëndetësisë që do pa iseni me karta jeshile. Për mua jo. Nuk di si të shpreh. Nuk ju duket e drejtë. Po s'më duket se ati na kërkojnë. Po kur të i pinë autobus, se ne do lëvizim, jemi rob djallë, do shkojmë në spital, do shkojmë autobusi plot sa s'marrin firon. Megjithatë, ka dhe nga ata që shikojnë të ullës vendosjen e dokumentit të vaksinimit për përballimin e pandemisë. Shumë e drejtë. Po. Shumë e drejtë. Në fakt ka të drejtë. Se që po shohim që këtë virus i po zgjat shumë, edhe është edhe me periuda, masat duhen marrë. Shqipëria regjistroi dije 570 raste të reja pozitive me COVID-19, prej të cilave 33 në Durrës, dhe duket se këto rritje shifrash po bën që ministria të shikojë mundësinë për marrjen e këtij vendimi.